përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Friend Zone edhe për ditën e sotme. Sot është data 9 shkurt, që ta marrin vesh edhe Elisa sepse nuk ishte e sigurt. Deri pak çast në parë, por padyshim një ditë e cila ka qenë e vranët, veshë e shiu. Ama sa na shpi figë pronë. Me këtë moodin që na ka bërë me të vërtetë të jemi shumë sensitiv, të ndjeshëm, por ama neve jemi ata të cilët sillin diellin tek ju sepse më falni. Po të lutem tani, Patyshim edhe ditën e sotme, si çdo ditë tjetër do të flasim për tërjat më të fundi nga bota e showbizit, do të flasim edhe për personazhe të cilët kanë disa vese me vërtet mjaft të çuditshme dhe do të flasim pak më vonë ato. Por padyshim që të gjithë neve nuk është se kemi harruar akoma performancën edhe weekend, fatmirësisht. Po si ta harrojmë për dio bë? Pikërisht. Edhe pse u komentua shumë, por ishte një nga performanca e cila mori vëmendje të jashtëzakonshme, sidomos për një skenë të caktuar kur The Weeknd shihet që e merr atë kamerën dhe bën nga ato lëvizjet që të marrin mend. Dhe pikërisht kjo është edhe videoja që duam t'rregojmë ditën e sotme, teksa një djalë ka vendosur t'na tregojë se si ka qenë për kameramanin ta shihte pikërisht atë gjë që ka bërë. Në formë shakaje, si gjithmonë. Po më lëshomur burri dhe u të çkemë mua. Po fiksa shtu duhet këtë që nërdi, të pse të lëvizit realisht ishin si kur ishte në traget The Weeknd, dhe madje, jo vetëm në traget, po kishte dhe det gjatë kohës që a i po bënde performancën e ti, që vazhdojnë komentohet edhe për faktin që si që përmëndëm dje nuk u pagua, por ka një arsye pse erdhi, sepse Super Bowl ka një audiencë të jashtëzakonshme dhe ka vendosur që artistët që të performojnë atje, shumë thjesht nuk u paguaj më. Ej, duheshin ca like edhe ca followers të tjerë The Weeknd në Instagramin e ti, por pa humur ko do të anisim si gjithmonë me muzikë të mirë dhe do të ndalimi të kënjë nga bashkëpunimet më tjerë zakonshme që është publikuar vetëm pak komë parë bashkëpunimit midis Alban Skënderaj dhe Arilena Aras me Aishe. Pa dyshim dy nga artistët më të mirë në industrinë e muzikës shqiptare, Alban Skënderaj dhe Arilena Ara, dhe pa dyshim presi materialit të reja muzikore nga të dy ata, por këtë herë duam solo. Me gjitha të, Alban Skënderaj dhe Miriam Cani kanë qënë tëftuarit e programit Arbana Osmani, cili ka patur premierën javën e kaluar, dhe Arbana nga ka të reguar se pikërisht do të ketë tëftuar përsa i përket kësa jave, Miriam Cani dhe Alban Skënderaj, të cilët do t'jenë aty prezent në emisionin e saj për të lumturuar dikë. Dhe pa dyshim, ata ka një miqësime të vërtet të jashtëzakonshme njëri tjetrin, dhe ka që vetë Arbana e cila ka publikuar një foto në llogarinë e saj zyrtare të Instagramit, teksa na ka treguar të gjithëve se ka kaluar me të vërtet çaste me të vërtet shumë të këndshme dhe mjaft interesante me të dy ata. Por Arbana nuk është mjaftuar vetëm me kaq, sepse më pas i ka bërë dhuratë edhe një buqet me lule, të cilën e ka shpërndarë në rrjetet sociale edhe vetë Miriam Cani, teksa ka shkruar në përshkrim: ti je e vetmja. Shumë gjeste të bukura në fakt mes vajzash kur dhurojnë lule njëra tjetrës, sepse zakonisht presim që ku di unë nga djemt, apo shokotan, apo ku di unë më shëqëria jonë të në japi lule, por edhe vajzat, kur ja bëjnë këto dhurat njëra djetër, se shvërtet simbolik shumë e bukur. Ndërkohë tani do të flasim për Capital T, Arditi, cili ka bërë atë gjë që ne edhe në pëlqen edhe s'na pëlqen në Instagram, a jasku, nuk në pëlqen sepse nuk kemi mundësi për të bërë intervista, sepse në marim pyet e që duham të bëjmë e marve të njërë që bizit, por edhe zbulojmë gjëra që ndoshta nuk do të zbulonim në ndonjë mënyrë tjetër për ta. Tani, Capital T është pyetur nëse vajzat i pëlqen më tepër blonde apo brune, dhe përgjeti ka thënë zë shkane si braziliane, edhe me humor, duke qenë se ka publikuar pak kohë më parë të këngën e tij braziliane. Pse zjarr fikse dhe jo fikse zjarri, ka shkruar dikush tjetër. Me rëndësi të fiket zjarri, ka thënë ai, qeni që lehat ha. Jo, veç ka fshon, të një këtu nuk e di unë si përkë e ka patur Ardit, se ne dim disa konflikti që janë krijuar pa komë për para. Qëfar peshon më tepër, një kile e kura po një kile pa mbuk, këtë pyeti që kemi bërë që në filore. Një kile e kura peshon. A beson e dëshurim me shikim të pari ka shkruar Ardit kush, apo të kaloj prapë, e mbukur gjo. Dhe kërë kapitali ka këthyre përgjigje, kalo dhe i herë, dhe s'ka problem. Por pa dyshim, janë nga këto pyetjet gazbore të cilat na e bëjnë akoma dhe më interesante komunikimin me artistët e njohur shqiptarë, dhe shpresojmë shumë që Kapitali të shijojë në maksimum edhe këtë periudhën pas publikimit të albumit të tij, teksa është pëlqyer me të vërtetë shumë. Ndërkohë po bëhet gati për të publikuar album Rita Ora, dhe me anë të një video e cilë është përndarë ditën e djeshme, ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve pikërisht prezantimi i saj për këtë punim. Teksa Rita Ora është fashur me veshje totalisht tradicionale dhe na ka bërë me të vërtetë mjaft krenar arsye pse ajo ka zgjedhur që të promovojë albumin e saj në këtë
këtë lloj forme. Ajo ka lajmëruar disa ditë më parë se në 12 shkurt do të publikonte një mini album të ri dhe ka bashkëpunuar në fakt me disa emra mjaft të njohur të muzikës ndërkombëtare si David Guetta, Imanbek Guna e shumë artistë të tjerë. Por pikërisht në këtë video kemi patur mundësinë ta shohim dhe të kuptojmë se pse artisti ka zgjedhur që të prezantohet në këtë lloj forme. Ka qenë Valdrin Sahiti, një nga stilistët më të njohur në arenën ndërkombëtare edhe për veshjen e shumë personazheve të tjerë të njohur në evente madhështore, i cili ka ndarë edhe këtë video në llogarinë e tij zyrtare dhe ka shkruar se Rita Ora është krenaria dhe gëzimi i popullit shqiptar, së pari sepse hapi dyert tona për botën dhe vendosi Kosovën në hartë, edhe këtë herë ajo po vazhdon të shkëlqejë dhe të na bëj krenare. Për këtë projekt ajo më tha se donte t'i tregonte të gjithëve stilin ton tradicional dhe etnografik, kështu që unë krijova këtë kryevepër për t'ju përshtatur gravitetit të asaj që ajo ka bërë për vendin ton, ka shkruar Sahiti në postimin e tij. Shumë veshje e bukur në fakt dhe nuk e di angeli njerëj ditën e dieshme pa e shpërndarë atë video në Rita Orës në Insta Story, duke qenë se pa diskutimi më ndjerë krenare dhe na është bërë shumë qefi që Rita është rikthyer në ato motive shqiptare tradicionale dhe tani më do të ketë edhe vëmendjen jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe gjithë botës, pra do të kenë mundësi të shohin veshjet tona popullore dhe përveç se ka krijuar këtë gjë Valdrin Sahiti që është një vepër arti dhe Rita duket shumë bukur, ai ka dhe lajme shumë të gëzueshme për fansat e tjerë. Dhe duke qenë se duke uruar ditëlindjen bashkëshortes së tij Edita Ramadani, ai ka zbuluar se familja e tyre do të rritet, pra Edita është në pritje të ëmbël dhe ata do të kenë shumë shpejt fëmijën e tyre të dytë. Pas vajzës së tyre tani nuk e dim se do të ketë një vajzë apo një djalë, por ne këtu jemi për të pritur edhe ato baby gender reveal që bëhen shumë shpesh në Instagram, por që si urojmë urime dhe 100 partnerës së Valdrin Saitit. Ndërkohë, meqense jemi te kjo atmosfera e ditëlindje, ditëlindjen ka patur edhe Agnesa Vuthajardit, e cila sa vjeç mbush do të thuash ti? 35 Ardit, por Agnesa është në super form dhe duket vërtet shumë bukur. Këtë gjë e ka ndarë pa diskutim në profilin e saj të Instagramit, kur nuk kanë munguar urimet për ditëlindjen e modeles së njohur, e cila përveç se është më bukur edhe një vajzë e bukur gjithmonë ka pikpyetje kë ka në krah, ajo gjithmonë qëndron hermetike për sa i përket jetës së saj private. Ka qëndruar hermetike, por është komentuar shumë për lidhjen me një biznesmen 57 vjeçar pa kohë më parë, por ajo vetë mohoi dhe në fund të ditës nga bëri përshtypje pikërisht atë deklaratë e Agnesës ku tha se lidhjet mua nuk më zgjasin shumë më pak se një vit dhe ne vazhdojmë presim kampionin i cili do të kalojë pragun e një viti. Ndërkohë të gjithë dimë që jemi dhe vazhdojmë të mbetemi në këtë situatë e pakëndshme për të gjithë ne nga pandemia botërore që ka shkaktuar virusi COVID-19 dhe padyshim që shumë personazhe të njohur e kanë kaluar, kanë bërë tampone dhe nuk ka pasur mundësi që t'i shpëtoj as Claudia Pepa tamponit për të parë rezultatin. Dhe pikërisht në rrjetet sociale ajo ka shpërndarë foton që na ka treguar gjithve se ka bërë testin për të parë në rast se është pozitive apo negative, ama përgjigjen nuk na e ka dhënë, nuk na e ka thënë dhe jemi në mbetemi kështu, domethënë me dyshime, a është Claudia pozitive, a është mirë nga ana shëndetësore apo jo, por padyshim që shpresojmë që të jetë mirë. Megjithatë ka qenë goxha periudhë intensive për Claudion, teksa ajo edhe pak kohë më parë na tregoi se do të bëj pjesë edhe në një punim kinematografik dhe padyshim jemi të gjithë shumë të lumtur për Claudion dhe presim që ta shohim sa më shpejt në gjendje sa më të mirë shëndetësore dhe mbi të gjitha duke bërë atë që ditë bëjmë më mirë ajo që është të thyej skena. Shikon, ndoshta arsye pse ajo ka bërë tamponin është pikërisht kjo, duke qenë se do të xhirojnë edhe kanë kohë që po xhirojnë një film dhe jashtë e kanë parë shumë shpesh në fakt që emra të njohur të showbizit si personazh të medias apo blogger përpara se të bëjnë ato kampanjat e tyre photoshooting apo xhirime të ndryshme apo projekte të ndryshme për punën e tyre bëjnë tamponin për të parë nëse janë pozitiv apo negativ stafi dhe në Greqi e kanë parë në shumë show të ndryshme që përpara se të fillojnë xhirimet e spektaklit bëhet testi i shpejtit i COVID-it nëse është pozitiv apo negativ, dhe ndoshta mendoj se kjo mund të qenë arsye pse Claudia e ka shpërndarë thjesht, edhe pse ajo nuk ka bërë shpjegime më tepër, ka shpërndarë vetëm foton e testit që ajo ka bërë. Shpresojmë të jetë negative një herë. Po, pa diskutim ajo, edhe sa më shumë negativ të jenë gjithë ata, duke qenë gjithë njerëzit këtë periudhë sepse kemi parë që ka patur fatkeqësi shumë shtime të reja të rasteve. Ndërkohë tani do të flasim për Olta Gexharin, e cila vizitoi Shqipërinë pak më parë, por më së duket ka vendosur tani tek thet përsëri tek partneri i saj në Spanjë dhe ka shpërndarë një foto shumë të këndshme në
avion, ku është së bashku me djalin e saj Amar në krah dhe ka shkruar po i tregoj arat në humor, pra po i tregon tokat Olta me sa duket djalit territorin nga këtu deri këtu. Ja, mam, pra kjo është Shqipëria. shumë foto e këndshme nga Olta kjo në Instagram. Patyshim, edhe ne të gjithë e dim që ajo ka thënë se partneri nuk do e tregoj, por që thoshta ku i diet me kohën edhe i zbutet pak, domethënë ky mendimi, ky opinioni dhe na tregon. Po pse mora ta tregoj pas se nuk do partneri të dali? Po pse do partneri të dali pa dhënë në profilin? Po pse mos të dali? Po nuk do, po do të ruaj privatësinë e tij, nuk është personazh publik dhe nuk do që të dalin në rrjetet sociale apo në media. Në rregull, dakord. Ktu e lëm si thua ti. Ndërkohë nga ana tjetër do të flasim pak për Tajnën, e cila vetëm pak kohë më parë solli materialin e saj më të ri muzikor në bashkëpunim me një super emër të njohur të muzikës ndërkombëtare, Mona. Por fotoja e fundit ajo që po shihni në këto momente, ndoshta na zbulon diçka rreth materialit të radhës muzikor që artisti pritet të publikojë. Për krah kësaj fotoje ka shkruar Magdalena, të gjithë e dimë që nuk po e njeh Tajnën në këtë foto. Pse? Më duket si shumë artiste shqiptare bashk. Është. Është një mix i disa prej emrave më të njohur të showbizit aktualisht. Po mos ta thoje ti që është Tajna, nuk do ta kisha kuptuar, me thënë të drejtën. Po ndoshta ka qenë duke u bërë gati për ndonjë photoshooting ose për xhirimin e videoklipit. Po flisa për tiparet e grimit, unë jo për veshje. Po tani tiparet e grimit zakonisht ne e kemi kuptuar tani që vajzat kur grimohen. Apo ka Photoshop. Kupton, Photoshopi bën vetën, grimi bën vetën, këto nuancat bën vetën, filtrat bën vetën. Gjithsesi kjo është Tajna, okay. Pak fjalë, gëzohemi që do njohim. Dhe Magdalena ka shkruar pikërisht Tajna për krah kësaj fotoje dhe të gjithë kanë filluar ta lutojnë se ka të bëjë me produksionin e saj më të ri muzikor. Se do të jetë bashkëpunim, se do të jetë këngë, por arsyeja pse ajo ka shkruar Magdalena mbetet e paqartë. Po mund të jetë titull i këngës Magdalena për shemb, siç bëri. Po kujtohet ajo O Lena Lena. Ose Geto Gjizi me Mike Malena. Po s'ka qenë ajo. Është Malena ajo, nuk e lidhë me Magdalena. Po emër është, kam fjalën dhe po është bërë kthyer në trend për sa i përket këngëve, kështu që pse jo, mos ta ndiqni edhe Tajna këtë trend. Gjithsesi presim nëse do të ketë indicie të tëra në Instagramin e këngëtares dhe në të bashkëpunimin me Mozik nga Tajna. Po, edhe bashkëpunimin me Mozik, sepse ka shkruar dhe ka thënë që është një nga reperët e saj të preferuar dhe më të fortë të momentit sipas Tajnës. Kujtojmë që bashkëpunimi që patën kohë më parë rezultoi shumë i suksesshëm, kështu që po presim edhe të radhës. Ndërkohë, do të flasim tani pak për Getinjon, i cili nuk është se përflitet shpesh për lidhje dashurie, apo për flitet, ka gjithmonë gjëra shumë interesante për të zbuluar. Ka qenë një model erdhi të njohur, një vajzë shumë e njohur në Instagram, Claudia Kalia, me forma vërtet shumë të bukur, edhe duhet theksuar kjo gjë. Seksi, e thon trot. Ka bërë këtë trendin e ri të Instagramit, ku është një formë loje që duhet bëjnë fansat vetë të ndryshme dhe ti thua e kam bërë apo nuk e kam bërë. Tani dikush e ka pyetur, a ke puthur Getinjon dhe ajo ka thënë e kam puthur. Ka qarkuar pikërisht fjalën e kam puthur, por ka shpjeguar pastaj në faqe. E, po kur e puthin në faqe, i shkau çik faqe Getinjo. Tani Getinjo e ka shpërndarë këtë në Insta storyn e tij dhe ka shkruar karamel mos u bën dela. Nuk e di çfarë do të thonë kjo. Mos u bën dela, pra mos bëj kështu. Lojra. Lojra. Do të thonë e ka puthur vërtet. Po ka puthur. Dhe se ka pranuar modelja. E, hajde merre vesh, po unë të thash pra ka shkar çik faqe ka kaluar në buzë. Pastaj gjërat e tjera i merrni vetëm mend se çfarë të ndodhur, po ky Getinjo nuk është se i rrik shumë me i vend, domethënë. Se çfarë ka ndodhur ti me Getinjo? Po atë, domethënë çarkulluan ato foto, ajo foto ja më saktë që Getinjo është përndau me atë modelen tjetër, zemra jem, loçka jem. Tani nga ato. Vajza që u mendua që mund të ishte partneri aktual e Getinjës, po. Tani del vajza tjetër që thotë e kam puthur. Po kjo çfarë që po shikoj se reperat nuk njihen si çuna shumë të urtë dhe të mirë dhe ku diun me baza të forta për sa i përket lidhjeve erdhi, kështu që letri goxha çun. Po çka letri letri goxha çun. Po mirë, po ti çka kam bërë ta në rindin e tyre. Më saktë di por nuk do të thosh. Nëse megjithatë pa u ndalur shumë tek rindia e reperëve dhe çfarë kanë bërë ata në rindin e tyre, do të flasim tani për Angela Peristerin, e cila ka qenë ftuar vetëm pak kohë më parë dhe ka dhënë një intervistë ku ka folur edhe për sa i përket shifrës më të madhe që ajo është paguar për një koncert dhe e ka treguar atë. Me sa duket Angela Peristeri që ka paguar plot 8000 euro për një natë dhe padyshim është një shifër goxha
e madhe në rast se e konsiderojmë që shumë artistë të tjerë domethënë kanë këto shifra pothuajse për bazat e tyre. Shiko Ardit se 8000 euro neve tani s'na bën më përshtypje në Shqipëri me shifrat që marrin artistët tanë. Ne patëm ratin që na e konfirmoi tek ABC-ja e mëngjesit pa kohë më parë që tha ka marrë 100 milionë lekë natën. Kështu që shiko këto shifra ne s'na bën më përshtypje 8000 euro, çfarë 8000 euro, 7000 euro, kështu lek xhepi Ardit, lek xhepi para xhepi. Padyshim, por mbetemi për të kuptuar edhe për sa i përket performancës që ajo do të realizojë në Eurovision, teksa edhe vetë Eurovisioni nuk është se ka dhënë shumë detaje për sa i përket realizimit të performancave, ne pak më parë folëm se si do të realizohesh, domethënë planet që ata kishin përgatitur duke patur parasysh të gjitha masat që ka shkaktuar dhe, ose më saktë që po ndërmerr për të parandaluar pandeminë e COVID-19-s dhe padyshim që do të jetë një periudhë goxha e ngjeshur për Angelën. Po, pa diskutim do të lakohet shumë emri i saj, duke qenë se edhe Eurovisioni është shumë pranë, pra zakonisht zhvillohet në maj. Si kompeticion, nuk e dim se çfarë do të ndodhë këtë vit, por urojmë që të zhvillohet sepse na duhen disa nga ato nota të argëtuese që përcjell dhe muzika gjithmonë. Ndërkohë tani do të flasim për Venerën dhe Lindin, një nga çiftet më të komentuara të showbizit shqiptar, të cilët kanë publikuar këngën e tyre më të re pa ty pak ditë më parë, dhe për kjo për shkak se jemi shumë pranë Che Valentinit dhe kusht tjetër përveç se Venerës dhe Lindit do të flisin për dashurinë më bukur se artistët e tjerë dhe në fakt në një intervistë që ata kanë dhënë pak më parë, janë pyetur për puthjen e parë që i kanë dhuruar njëri tjetrit dhe Lindi ka treguar se ka turp deri diku ta thot, sepse duket pak sa si ato skenat e filmave, meqense ata kanë shëtitur dhe kanë dalë nga liçeni erdhi dhe në një moment romantik, duke diskutuar me njëri tjetrin, janë puthur për herë të parë tek liçeni. Oh, e shikon është si nga ato historitë e filmave, që vetëm Venera dhe Lindi mund ta bëjnë. E vërtet, por meqense ishim duke folur për Venerën dhe Lindin, ne do të ndalim pikërisht tek materiali i tyre më i ri muzikor me ty. Me ty nga Lindi dhe Venera Lumani, pa dyshim një super, super material. Më përqen që edhe me emrin e Venerës Lindit. Lindi Slami, Venera Lumani. Jo, pse, më përqen, ose... është kështë girl power. A, girl power, oke, okay, dhe regullë të duash ti. Por nga ara tjetër, do të dalje vetëm për pak sekonda publicitet për të rikëthyre pas pak për të folur për veset e personajëve të njohër të showbizit. Rikthehemi edhe një herë tjetër në Friend Zone, ndërkohë rikujtojmë të gjithë rrjetet tona sociale, teksa mund të na ndiqni në faqen tonë zyrtare të Instagramit Friend Zone ABC dhe padyshim mund të na shkruani rreth temave që dëshironi që ne të diskutojmë në ditët në vim, dhe mbi të gjitha në rast se jeni artistë rinj dhe kërkoni që të promovoni materialet tuaja më të reja muzikore, mund të na shkruani dhe të bëheni pjesë e programit dhe si gjithmonë mos harroni follow tek faqja. Pas pak do të flasim për disa nga veset më të çuditshme që kanë VIP-at më të njohur në arenën ndërkombëtare, por tani do të ndalemi pak tek Eleni Fureira. Ardhi duke qenë se artistja e njohur ka dhënë një intervistë ditën e djeshme në një nga televizionet më të njohura në Greqi për një nga gazetarët më të njohur atje, pikërisht për Niko Hadzinikolaun, i cili ka vite që merret me këtë forma intervistash, ku nxjerr një anë tjetër të artistëve që ndoshta nuk e kishim zbuluar deri më tani. Eleni ka folur përsëri për origjinën e saj shqiptare, ku ka treguar se ka qenë shumë e vështirë që në Greqi atë periudhë të zbuloje që ishte nga Shqipëria. Unë nuk ndihesha e fortë dhe nuk ndihesha gati për ta bërë atë deklaratë, duke qenë se e dija që nuk do pritej mirë nga njerëzit, sepse fatkeqësisht racizmi, edhe pse është zbehur pak, vazhdon të jetë ende në Greqi, ka treguar ajo. E ka patur të vështirë që të bashkëpunoja me kompani të ndryshme muzikore, duke thënë dhe duke u prezantuar si shqiptare, por në një moment caktuar që gjitha forcën brenda vetes, unë vendosa ta zbuloj që origjina ime është pikërisht nga Shqipëria. Më pas gazetari e ka pyetur që tani ti je një superstar, i ka treguar një diva e muzikës tu në Greqi dhe jo vetëm, dhe të gjithë duan të jenë miqtë tu, edhe kjo duket si një bumerang, duke qenë se të komentuan negativisht në fillim kur ti e mohove origjinën, dhe edhe pse nëse do të kishe pranuar prapë do të kishin komentuar negativisht, pavarësisht kësaj të komentuan siç po thoja negativisht në fillimet e tua, ndërsa tani ka arritur në atë stad që ndoshta kjo ka qenë arsye pse ti pranove që je nga Shqipëria. Më pas është pyetur për emrin e saj, ku ka treguar që tani më e dim të gjithë që është Entela Fureraj, emri i saj shqiptar, dhe atje në Greqi njihet si Eleni Fureira, dhe ka folur edhe për martesën që ne kemi diskutuar për një propozim që është bërë nga Botia, partneri i saj, pra i zhduruar apo jo një unaz, dhe Eleni ka treguar, më saktë nuk ka dashur të zbulojë se ka marrë apo jo një unaz nga partneri i saj, por ka treguar se nuk
nuk është vajza e martesës, sepse njihem si një shpirt i lirë dhe nuk mendoj se do të mund të përballoja martesën si institucion, duke qenë se është më kufizon lirin time dhe besoj se nuk do të isha vetvetja. Por pavarësisht kësaj, nëse ndodh, nuk e di mende, dhe nga familja nuk kam patur asnjëherë presionin për të martuar ose pse s'po martohesh, tani më e 30 vjeçe. Ndërkohë është pyetur edhe për fëmijët, nëse ka dëshirë që të ketë fëmijë në jetën e saj dhe ka treguar që idealisht tani do donte të kishte dy fëmijë, por edhe pse nuk e të sekur shumë si gjë, tregoi se jo për të gjitha vajzat dhe gratë është e lehtë. Pra ndoshta ka treguar që ka provuar, por nuk ka patur një rezultat pozitiv, edhe kjo e kaloi pak sa me humor edhe pse ishte e mërzitur në atë moment edhe kjo gjë u duk në ekran. Por padyshim është një nga ato këngëtare e cila është realisht një super div, domethënë Eleni Fureira është një nga ato këngëtare performuese e cila çdo herë, domethënë sa herë që do të publikojë një këngë, sa herë që do të dalë për të kënduar ose për të performuar, njerëzit do të bëhen realisht domethënë flak fare. Fuego është kënga që atë e bëri të njohur jo vetëm në Greqi që ishte e njohur, por edhe në Europë dhe në gjithë botën, sepse kujtojmë se tani më ajo ka publikuar disa materiale jashtë Greqisë në Los Angeles, por gjatë kohës që ajo ka qenë duke xhiruar, plasi le të themi pandemia në botë, detyrua të kthehej në Greqi dhe të ndërpriste projektet që kishte në LA, publikoi vetëm këngën Yeah, që ne kemi transmetuar, por ama ajo kënga që e ka bërë Elenin një nga emrat më të komentuar është pikërisht Fuego që ne do ta djegim tani në Friend Zone. Ishte Fuego nga Eleni Fureira që sa vëgjuam në këto momente në Friendzone, pa dyshimi super super interpretim muzikor dhe jam i bindur që edhe ju e keni shijuar në maksimum ashtu si që shijuam edhe ne. Ndërkohë do të ndalim për të folur pak tashmë për disa nga vezet më të çuditshme që kanë shumë personazhe të njohur në botën e showbizit ndërkombëtare dhe pa dyshim kur bëhet fjala për vezet të gjithë ne kemi, por ama kur flitet për VIP-a marrin një tjetër formë dhe pa dyshim një tjetër rëndësi. Do ta nisim më një herë duke folur për David Beckham, ish futbollisti e njohur i cili është edhe një ikon mode pa dyshim, ka një le të themi kështu vesme të vërtet tepër interesant që ka të bëjë që çdo gjë ai duhet i ketë dyshe. Pra në palë kur bëhet fjalë për çorapet, për vendosjen e pijeve në frigorifer, çdo gjë duhet të jetë në numër çift ose në rast është në një numër të çuditshëm, David Beckham do mundohet që ta fshehë ose ta heqë fare çfarëdo lloj gjëje që ka të bëjë. Sepse ai ka një formë të OCD siç njihet, ndryshe dhe zakonisht personat që vuajnë nga OCD e kanë këtë fiksimin e shifrave apo gjërave veprimeve të ndryshme që duhen bërë si rutinë përpara se ato të bëjnë një gjë të caktuar gjatë ditës. Për shembull, nëse shtrihen për të fjetur gjumë, duhet të fikin dritën disa herë, 3 apo 4 herë, ndryshe nuk i shkon mbrëmja ashtu siç duhet, të kontrollojnë krevatin, të kontrollojnë rrobat, edhe shumë gjëra të tjera që i kam dëgjuar edhe nga miqtë e mi që e kanë si fiksim, me sa duket David Beckham paska këtë, që do çdo gjë ta ketë në numër çift edhe jeta e tij vazhdon lumturisht ashtu siç ai e mendon. Ndërkohë Ardit po lexoja pak fiksimin e Eminem dhe e kuptoj shumë mirë reperin e njohur në këtë rast sepse e kam edhe unë këtë gjë. Eminem kërkon që nëse ai do të bëhet gati për të fjetur gjumë për shembull, do që dhoma në cilën ai do të shlo qoftë në hotel apo ku di unë, kudo që ai është duke fjetur, të ketë errësirë totale nëse ka pak fare dritë që hyn nga dritarja apo nga ndonjë ambient tjetër i shtëpisë apo ku diu ndonjë dritë telefoni, atë nuk e zgjumë dhe i prishë totalisht rutina e mbrëmjes dhe në fakt një tajë më ndodh. Dhe mua nuk duroj dot të ketë sikur dritën më të vogël. Imagjino se çfarë vuajnë stafet e hoteleve kur ku mund të flejë Eminem, domethënë që në rast se nuk i mbyllin grillat deri në fund pa lënë asnjë nga ato hapësira të vogla të hapura, praktikisht Eminem do të rri gjithnatë natën pa gjumë. Po e, ndoshta ku i dihet inspirohet dhe punon ndonjë material të ri muzikor. Nga ana tjetër flasim pak për Catherine Zeta-Jones, një tjetër aktore mjaft e njohur dhe një nga personazhet më të pëlqyer në botën e Hollywoodit. Catherine Zeta-Jones, me sa duket, lan dhëmbët e saj me një pas dhe dhëmbë që ka përbërje lule shtrydhe. Ajo thot se pikërisht ky është sekreti i dhëmbëve të saj brillant. A pra ajo përdor lule shtrydhe në pas të në dhëmbëve? Po pra. Sekret interesant që nuk e kisha lexuar tjetër nga ndonjë emër i njohur i showbizit, pse jo ta provojmë edhe në Ardit, sepse ku ka më bukur se një buzëqesh që thyen zemra apo tërheq vëmendje si ajo e Catherine Zeta-Jones dhe pa diskutim që do të merret si shembull në këtë rast. Edhe pse jo, i fut dhe një kafshim lule shtrydhës. Pse jo, po jo se pastaj skuqen nga
në shumë. Tani do të flasim pak për Elon Musk, i cili njihet, e ke parasysh që janë ata njerëz si mund ta themi bufnate, më thuhet në shqip? Po, bufnate, duke qenë se e gdhika Elon Musk, por duke qenë se e gdhin gjatë ditës nuk mund të jetë produktiv, pa pirë shumë kafe apo pa marrë dozën e mjaftueshme të kafeinës, dhe me sa duket ai ka gjetur një zgjidhje tjetër ardhit, duke qenë se pi deri 8 kanaçe nga pija e njohur me gaz, me ngjyrë që s'po e përmend. Emrin besoj të gjithë e kuptoni, në versionin dietik dhe dy filxhan të mdhënë kafe. Tani nuk e di se vuan apo jo nga takikardia e Elon Musk. Nga takikardia jo, po me shumë mundësi nga ulçra po, kjo është pak po e sigurt. Pas si kombinimit të çuditshëm që i bëka në pikë të mëngjesit. Normalisht kur je Elon Musk, je personi më i pasur në të gjithë botën dhe mbi të gjitha me një përgjithshmëri shumë të lartë, gjëra të tilla duhet i bësh me patjetër. Nga ana tjetër, Bill Gates fle dhe fle top fare. Pse do thua ti? Sepse Bill Gates ka treguar se ka eksaktësisht 7 orë gjumë në ditë dhe përpara se ai të shtrihet, vendos që të lexojë literaturë goxha interesante si filozofi dhe padyshim vepra të cilat kanë të bëjnë me këtë profil, por 7 orë në ditë dhe pa e prishur asnjëherë numërimin e 7 orarshit, me sa duket ky është çelësi i suksesit të Bill Gatesit që ka të bëjë pikërisht me të themi kështu të gjitha ato që ai ka realizuar në vitet e fundit. Pra flesh 7 orë. Nëse nuk flesh 7 orë, nuk është produktiv. Ja. E kam lexuar në fakt nga shumë emra të njohur të showbizëve, vetëm e kam parë në shumë njerëz që kanë një orar të caktuar që duan të flënë gjatë natës, në mënyrë që ditën të kenë mundësi të japin maksimumin e tyre në punë. Ndërkohë Obama çfarë ka bërë? Obama nga ana tjetër. Ose çfarë vesi ka? Obama ka një vesë me të vërtetë shumë interesante, duke qenë se ai duhet të rrinte ose më saktë kur ka pasur qenë atëherë presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, rrinte edhe pas orës 2 të mbrëmjes për të punuar. Njihet se ka patur gjatë gjithë kohës në këto ditë, do më thënë, kur qëndronte deri pas orës 2, vendoste që gjithë ditën, pjesën tjetër të ditës, ta merrte pushim. Pra nuk ishte rëndësi se çfarë ndodhte në shtëpinë e bardh, Obama e merrte pushim. Dhe me sa duket, këtë gjë ai e ka edhe në ditët e sotme, teksa në rast se kanë një nga këto ditët shumë të lodhshme, të nesërmen vendos që ta marrë totalisht pushim. Do të thënë se punonte deri në 2 të mbrëmjes? Të mëngjesit, do të thënë. Të mëngjesit, të nesërmen nuk do të t'ja dinte fare se çfarë ndodhte. Kim Jong-un-gu shpërthej raketat. Nuk intereson. Flasim pas nesër, sepse kam punuar deri në 2 ditë. Shikoj, merr telefon, a i lëshon nesër ato, më mirë se du ta marr pushim sot, atë keq e vllai, mos ma merr për tërës. Ndërkohë ka tjetër do të flasim pak për Cameron Diaz, edhe kjo një aktore mjaft e njohur dhe mjaft e pëlqyer për gjithë publikun anë mban botës. Edhe ajo ka një OCD, Cameron Diaz me sa duket vendos që të mos i hap dorezat ose bravat me duart e saj, por me brylat, dhe në këtë periudhë pandemie besoj se është gjë më e mirë për të bërë dhe Cameron Diaz mund të përfitojë nga kjo situatë, por duke qenë se ajo është mjaft e fiksuar pas pastërtisë, ka vendosur ose më saktë jo ka vendosur, por bën pikërisht këtë lloj gjëje që nuk i hap dyert ose bravat e dyerve me duart e saj, por me bryl. Edhe Cameron Diaz në fakt vuan nga OCD dhe siç e tham pak më përpara, kanë disa mendime të caktuara në kokën e tyre që nëse nuk i bëjnë ashtu siç mendojnë ata, mendojnë se diçka e keqe për shkakun do ndodh. Edhe Lele Pons që kemi diskutuar këtu në Friend Zone është një emër tjetër që ka OCD dhe ka patur shumë probleme në jetën e saj nga kjo gjë. Ndërkohë Jennifer Aniston ardhit ka një vesë shumë interesante kur bëhet fjalë për të udhëtuar me avion. Çfarë bën ajo? Përveç se hyn gjithmonë me këmbën e djathtë në avion sepse ashtu mendon që çdo gjë të shkojë mbar gjatë fluturimit, me këmbën e majt ajo godet pak derën e avionit përpara se të hyjë. Duket sikur kështu heq atë fatin e keq apo ku diun syrin apo ku diun se çfarë tjetër mund të mendoj Jennifer në atë moment. Ndërkohë kapiteni i fluturimit të Jennifer Aniston. Kapiteni i fluturimit të Jennifer Aniston, zonë zotri, duhet të bëjmë një ulje emergjente pasi dikush ka shkelmuar derën dhe nuk është mbyllur në mënyrën e duhur. Jennifer Aniston. Po besoj se godet aq fort më ardhit pak sa për të thonë që goditi. E për fat. Ndërkohë ka ana tjetër Katy Perry ka një vesë me vërtet shumë interesante. Folëm pak më parë për Catherine Zeta-Jones për pastën e saj të
dhëmbëve, por Katy Perry është akoma më shumë e fiksuar me shëndetin e saj oral, teksa i lan dhëmbët më shumë se 12 herë në ditë dhe gjithmonë kudo që ajo do të shkojë do të mbajë me vete 20 furça dhëmbësh. 20 furça dhëmbësh. Po shiko, edhe Katy Perry në fakt njihet për buzëqeshjen e saj dhe është një nga vajzat me buzëqeshje më të bukur në showbizin e huaj, kështu që patjetër do kujdesej në këtë formë për buzëqeshjen e saj. Është vërtet dhe padyshim që mbetet edhe një nga artistet më të mirë. Ndërkohë nga ana tjetër flasim pak për Johnny Depp tashmë, i cili edhe ky është një nga aktorët i cili padyshim mbetet mjaft i pëlqyer, mbetet një nga ikonat e Hollywoodit. Është një person me të vërtet me shumë talente dhe është një nga personat më të pëlqyer në të gjithë botën, por ai pëlqen që të luajë me kukulla Barbie në kohën e ditë të lirë. Me kukulla Barbie, po shumë e krijon një histori ndoshta për ndonjë produksion filmik të radhës dhe e sajon atë me kukullave dhe krijon aty gjithë skenarin dhe çdo gjë, sepse nuk e di për ty se me siguri s'ke luajtur me kukulla, ke luajtur me gjëra të tjera kur ke qenë i vogël, por unë për shembull që luaja me Barbie si Johnny Depp, çfarë nuk shpikja aty, çfarë nuk fantazoja, kështu që ndihmon në zhvillimin e fantazisë dhe në krijimin e gjërave të ndryshme që aty mund t'i duam për shkak. Varet se si e ka çdo njeriu, si sa. Varet nga këmbështrimi. Jo, kjo është vërtet që ndihmon në fantazinë. Për shkakun e kam patur që merja ishin këto, domthonjë që të ndihmonin për të bërë shumë zimet kur isha i vogël, ishin këto shufrat me vjeçë domethënë dhe bëja ndërtoja tanqe me ato dhe mendoja sikur po bëja luftë me tanqe, por që fantazia është gjë e madhe. Se si e ka çdo njeri. Mariah Carey nga ana tjetër ka një vesë goxha interesante dhe tepër çuditshme. Ajo vendos që çdo 3 ditë të javës të hajë vetëm ushqime ngjyrë vjollc. Dhe këtu përfshihet rushi, dhe çdo gjë tjetër, panxhari, çdo gjë tjetër që ka ngjyrë vjollc me pak fjalë. Po shumë mirë, sepse kjo mund të kthehet edhe në një formë diete për shembull, nëse ti nuk mban dot një dietë caktuar, kur ke këto forma ushqime që ti ndan në ditë javë, për shembull sot do haje shile dhe fillon aty, jo mollje shile, jo pras, jo ku di un sallatë jeshile. Nesër do a të verdha, të verdha çka ka? Djat ka çka vall? Speca të verdhë. Speca të verdhë, banane, gjitha këto me radhë. Nëse i ndan me ngjyra ushqimet, është edhe më lehtë për të mbajtur dietën, sepse i ket fiksuar në kokë se si dhe kur do ta hash. Shumë interesante sepse më kujtua tani edhe një nga këto videot që bëjnë virale në TikTok teksa është i djalë që i kërkon dikush që sot duhet hash vetëm ushqime të ngrira ose sot duhet hash për shembull vetëm ushqime që janë transparente ose që duhet hash vetëm ushqime me një ngjyrë të caktuar. Me sa duket Mariah Carey ka shpjeguar këtë trend shumë kohë më përpara se pas kësaj. Mezi pres një ditë që hahet vetëm ambëlsira nga fillimi deri në fund orë. Mund ta shpikësh edhe tasaj vetë. Mund ta shpikësh edhe tasajosh dhe ndoshta ku i dietë dhe mund të bësh pjesë edhe në këtë listën e personazheve të famshëm dhe me vese të çuditshme. Por kështu si papritur dhe pa kuptuar, kemi mbritur në fund të Friend Zone edhe për ditën e sotme. Faleminderit të gjithë ju të cilët keni qëndruar me ne përgjatë këtyre minutave. Mos harroni ne do të jemi sërish nesër në të njëjtën orë, në të njëjtin vend, prapë ne të dy këtu, të cilët do të flasim për thashë themë. Po të dy, pse çfarë do ndonjë tjetër ti këtu? Jo, më zemra kushtan. Faleminderit të gjithëve, mbylli me një performancë live të Alessia Caras. Mirupafshim dhe kalofshi sa më mirë. Mirupafshim, kalofshi bukur.